Jemi këtyr me pamje në stadiumin Ferke Aliu të ndëruar shikues të Super Sport Kosovës. 1-0 avancon Llamkos Kosova me golin e Bashkim Shales në minutën e 19 pas një arkimi të mirë nga anëmajt e Lirdon Ahmetit. Një pjesë e parë jo me aq ritëm të lartë, edhe pse për një nuancë duhet pranuar ishte më mirë skuadre Llamkos Kosovës. Vetëm një goditje në portë Gjakovaro e bëri atë me Vlan Zeka në minutën e 36 pak të parë një gol. Ja këto goli vetëm ishte kë. Me njerë do të njëftoj për një zëvendësim kolegu Andin Lokaj. Dy zëvendësime janë në pytje. Djerë Zëna Bërgja do të inkuadro dhe vend të Faruk Zatov si të skuadra vendës e në anën tjetër Nikol Dushi Sulmuesi në vend të Kosarit të skuadra e vlaznimit. Terona pra edhe Gent Hoxha e aktivizon një Sulmues me përvojë të madhe, siç është Nikol Dushi për t'i dalë ndihmë me Vlan Zeka se zëvendësimet të Vushtrriasit. Është larguar Faruk Saltopse në vend të tij Riu Dior Zabërxha. Fillon pjesa e dytë në Ferke Aliu nga qendra nisën vendësit. Topin e parë për Rahmetin. Dy zëvendësime nga Ismet Munishi, pami pari detyruar pas lëndimit të Shemsi Osmanit. E intervenoi edhe Kent Hoxha. Me dy sulmues tani do të sulmoj vllaznimin e pjesën e dytë. Ka përvojë të madhe në futbollin kosovar Nikol Dushi. Izmaku. Shohim a do të jetë kjo humbje e parë për vllaznimin e udhtim. Asnjë humbje nuk e ka pasur deri më tani. Katër udhtime, katër barazime. Kasapi. Ndeshje ferë ishte me gjithatë në pjesën e parë, asnjë karton të verdh nuk ndau. Gjyqtari nga Prishtina, Ilir Shuleta. Pam në aksion Ulber Myrtën, por topi është për Llamkos Kosovën. Gërxhaliu, kontakti i parë edhe për të rion Zabërxha. Rashica. Gjeraj. Dhe largon topin Bahri Kera. Me një fitore eventuale këto do të kalon të në kuotën e 12 pikve Llamkos Kosova. Vetëm një me pak se Trepça 89 që aktualisht është e treta. Por duhet pritur edhe përfundimin e ndeshjeve tjera për të kuptuar ditjen përfundimtare në tabel pas kësa javës së 8. Rashica. E ban topin e loj, talenti i Vushtrriasve, Milot Rashica. Kalon edhe Gjera në buku, Rashica. Dhe me të majtën plog është gjuan. Nuk pati të lashe për të kapër këtë top. Altik Muhajgjiri. Gjaliu të Osmani është mjaft aktiv në pjesën e parë kapiteni Labinot Osmani Llamkos Kosovës që ka shënuar 2 gola e kur jemi të gol shënuesit prinë në listën e realizatorve 2 futbolistë nga 5 gola vetëm të përcjellim këtë aksion është Semir Zenelia i valizë dhe Mark Milica i stogut 4 gola Gurazio i hajvalizë Peci, Trepçe 79. Vazhdon ky aksion i gjatë i Llamkos Kosovës. 4 gole ka dhe Kastri Trexha i 5-5. Ameti, për sëri një arkim, për rëndal Kasapi. Bushaj. Dragusha prapat e portieri Petri Tahiri. Pak pun pati në pjesën e parë, numërit 12 i Vushtrriasve.
Jasici. Rrezikon pak, por fiton përsëri topin dhe ka faul para syve të Shuletës nga Barikera. Din tjetë shpesh i ashpër me kartona gjyqtare nga Prishtina. Sot ende nuk e ka futur dorën në xhep. Zeka e nxjerr këtë aut. 5 minuta loj në pjesën e dytë. 1-0 vazhdojnë të avancojë Llamkos Kosova. Edhe një top për Mevlan Zekën. Tani do të ketë ndihmën e Dushit në solm. Dushi është tani që luan në qendër. Manash si sulmues i dytë do të luaj Mevlan Zeka. Barikera. Izmaku. Kera për sëri. Zabërgja. A du gjadhirojnë fitore në për ditlinën e 20 Ismet Munishit, futbolistët e ti. Dhe njarë kemi rëzik shumë rjeta jashmi, se më shumë goditje Liridon Ametit. Myrta, është futbolisti me numër 8, Yll Myrta. Zabërgja, nuk gjuan me të parën deshën të pasantet e Milot Rëshica. Dhe të shojmë, kështë në ndëryrët i shka më jashtë për e Gërgjaliot, që shkon të kërkoj falje në mënyrë sportive, kapitenit Gjenaj. Tjetë gjithë shka në regullë, dhe pse kërkon dimën e parë, edhe Ilir Sholeta. Ja njerë të ndryrë e disi pa kontroluar e Mehmet Gërgjaliut. Marrë një goditje në këmbën e djatë duket Robert Gjeraj. I shtrëngon dhëmbët kapiteni i Gjakovarëve. Total ka vetëm 2 fitore vëllazimin nga 7 ndeshe, tham 4 barazime dhe një humbje. 10 gola të shënuar, 5 të pasuar. Kjo është ecuria e Gjakovarëve në rikthimin e saj në elitën e futbollit kosovar. Monina, Pushaj, shmangë mjaft mirë Barikerën, Dylja Zeka, Gjeraj. Dhe ka marrë një goditje dhe Mevlan, në fakt Gërgjaliem nga Mevlan Zeka. Ju këtu e shpejt ajo goditje që ja dha Robert Gjerajt. Zeka. Janë i arkem në zonë, nuk është askush aty nga Gjakovarët. Vazhdon sulmi vllaznimit. Nuk e kontrollon mirë topin Nikol Dushi. Ko është e Tajvalia, është dhe antare Prishtinës. Është e inkuadruar si vetë angazhuar nga Besa, por në momentin e fundit Besa e transferojt e vllaznimi Gjakovës. Izmaku. Shabani, Shala, largohet topi,
është fauluar Ilber Myrta. Bushaj, tani kanë më shumë hapësirë Xhakovarët. Gjergj Bushaj, orë shikoni këtë top, te për i fort, për edhe në pozitë jashtë loje, Nikol Dushi. Djetë minuta lojë në pjesën e dytë, nuk pa mas gjë në këtë djetë minutë. Orë pashdo në tjetë 1-0, ajo, qëka është më rëndësi për Llamkos Kosovën. E Vllaznimi po bënte pa mundurën që të barazoj, por nuk pati ndonjë rast deri më tani. Mbetur i lënduar të shojnë po qajlan Dula Zeka. Shala, kalon bukur një futbolist dhe ja do të kjetë kjo kartoni pare verë dhe ndeshje. Falja dhe Yll Myrtën. Tjetër mundësi për Llamkosin nga ndërprerja. Ani erdhe përtimi Shalës. Në ndryrja në të nga Yll Myrta. Tarkoj kapiteni Osmani. Tolovi është para portës Muhaxhirit. Të shojmë që ka do të cilë kjo ndërprerje. Labinot Osmani. Nuk vlen të komentohet kjo fare. Jasici. Shala, Ilber Myrta, është dhe Gërgjaliu aty, Dula Zeka. Dhe ka bon Alban Dula Zeka. Rashica. Rashica e provon goditjen mjaft mirë për Dula Zeka. Në fakt portieri dhe ja goli i dytë. Ja goli i dytë. Çfarë gabimi në repartin defanziv të Xhakovarëve. Gjorza Borxha minuta 57. 2-0. Priti fillimisht Altik Muhaxhiri. Dhe më pas në topin e kthyer shënojnë futbollistët e Llamkos Kosovës. Minuta 57 është kjo, gabim i rënd në mbrojtjen e Xhakovarëve. Tani do të jetë dukshëm e qetë në vazhdim të ndeshjes. Skuadra e Llamkos Kosovës. Fillimisht këtë bërtim i mirë dhe goditje pa përshtatshme e Rashicës. Priti këtu Muhaxhiri. Dhe ja më pas far kthimi nga Labinot Osmani dhe shënoi Dior Zabërgja. Dhe me 0, Llamkos Kosova Vllaznimi. Tani është më e qetë skuadra e drejtuar nga Ismet Munishi. Vështërsohen punët për Xhakovarët. Theo bukur topi në lojë me thembër Smani dhe nuk e pati vështirë aty në portën e zbrazët e shënon të i riu. Djerza Bërgja që e zëvendësoj Faruk Statovcin. Duket se do t'ja dhurojnë trajnerit e të Ismet Munishi një fitore për ditëlindjen e tij të 40 futbollistët e Llamkos Kosovës. Janë një ndërprerje tani për Xhakovarët. Si gjithnjë tifozët e zjarrt të Llamkos Kosovës në përkraje të skuadrës së tyre. Edhe një goditje e Rashicës pret Muhaxhiri dhe në topin e kthyer shënon Zabërgja fillimisht këtu këto kapiteni. Sa larg është Kasapi dhe Xheraj. Shohim këtë ndërprerje për Vllaznimin. Arkim në qendër, goditje shtylla.
Më katër shkjo Alban Mevlian Zeka merë duar trokitje të merituar këtu nga tifozët vendës. Super goditje ti me gërshër, shpëton shtylla portierin Petri Tahiri. Me gjazë do të shohim edhe njerë këtë super goditje të Mevlian Zekës. Një gol që do të hapte lojë një njerë. Këtë gjest të jashtë zakonshëm teknik të sulmuesit të Gjakovarëve, i shtangur mbeti Petri Tahiri. Atë ishte me të vërtet një gol jashtë zakonisht i bukur dhe që të hapte këtë sfit. Mevlian Zeka që deri më tani është autori tre golave për Vllaznimin. Nxehet atmosfera në shkallët e tribunave në Perke Aliu në Vushtri. Meriton çdo respekt kjo tifozëri të ndëruar shikues të Super Sport Kosovës, jo vetëm që për cil në shtëpi skuadrën e tyre për në ultim, por është treguar bujar edhe në duke ndihmuar në paga futbollistët e saj. Një orloj saktësisht në Vushtri, 2-0 Llamkosi me Vllaznimin. Tushi. Dragusha e largon topin. Tyla Zeka. Shabani. Asistues si golit të dytë kapiteni Osmani. Kasapi. Ishin mjaft larg Zabërxhës dy qendrëmbrojtësit Kasapi dhe Robert Gjeraj. Ndoshta është mirë ta shohim edhe një herë në reprizat super goditjen e Mevlian Zekës. Ja vlen. Jasiqi. Dylla Zeka. Dhe jam jafti mirë në këtë ndeshje si gjithë një Gërgjaliu. Gjysmë orë lojë kanë në dispozicion skuadrë e Vllaznimit. Për të kërkuar eventualisht një barazim, pse vështirë. A që të rëgoj dire me tani. Ylber Myrta. Shabani ja merr topin pastër. Ja mundësia për një kundërshtim të shpejtë të Llamkosit. Osmani. Dhe ndalet. A do të jetë ky kartoni i parë i verdhë në ndeshje? Pikërisht për Valon Kasapin. Dhe shkon qendrëmbrojtësin e Gjakovarëve Ilir Shuleta. Vetëm kartoni i parë i verdhë ti në këtë sfidë. Ishte në ndeshje vërtet korrekte deri më tani. Ja për këtë ndëshkua. Dhe gati sa nuk shënon golin e tretë Llamkos Kosova, intervenon Altik Muaxhiri. Korneri tretë i pari në këtë pjesë të dytë për skuadrën e Llamkosit. Edhe njëherë duket ishte afër golit Zabërxha. Shohim kornerin e tretë, Rashica do të arkojë. Po e kërkon edhe golin e nokautit definitiv skuadrë e drejtuar nga Munishi. Rashica nuk reagon mirë në Muaxhiri, por ka fishkëllyer Munishi. Dy futbollistë të shtrirë. Kërkon me një ndimin e mjekut Shuleta, din të jenë shpesh të rrezikshme këto duelet kokë me kokë. Shtjasi që i shtrirë nga Vllaznimi. Dhe duket edhe Alban Dragusha apo Zabërxha, tani do ta kuptojmë. Tani ndoshta është mirë të shohim atë rastin e pak më parshëm të Llamkos Kosovës. Sikurse edhe rastin e mërshëm të Vllaznimit të Mevlian Zekas. Ja, kjo ishte mundësia për golin e tretë të Vushtriazve. Goditje nga distanca që priti mjaft mirë Muaxhiri. Mbetet
2-0. E, kjo është super goditja me Vlan Zekës. Shtangur mbetet Petri Tahiri. Është ngritur Jasiqi, ngritet edhe qendërmbrojtësi Dragusha. Gjithçka në rregull me këta dy futbollistë. Këto mbetën të lënduar. Dhe është afër edhe një fitore tjetër Llamkos Kosova, që do të ishte e treta për këtë skuadër, ka edhe 3 barazime dhe 2 humbje. Mbrojtja më e mirë në ligë me vetëm 4 gola të pasuar. Fort këto për Nikol Dushin. Rashica, shikoni sa bukur e kalon Bushajn. Por më pas i fort, pasin e për Osmanin, i merë duar trukitjet. Tifozët e ti, Milot Rashica. Dylan Zeka. Jasiqi me një top të gjatë. Gërgjaliu. Sa Bërgja. Hape të lojmia e Shabanit në anën e majte. Tani Osmani. A do të kemi goditje me të parën jashtë. Ma në fond një aksion mirë organizuar i vendësve. Pashkim Shala. A për të finalizon të këtë aksion të bukur të bushtrijazve. Me nga një prekje. E për pak nuk është në golin e dytë sot. Jemi ndër më të mirë të vendësit. Pashkim Shala. Ja njerë. Sa Bërgje e regulloj topin dhe e me të parën gjojti. Kërkoj këndën aty. Pashkim Shala. Qash dhe të 7 minuta loj. Kemi edhe një zëvencim duket së shpejtit e Gjakovarët. Së shpejtit do të informoj kolegu Andin Lokaj për zëvencimin e dy të Gents Hoxhës. Do të inkuadrohet Devatik Çarkaxhia në vend Gjergj Bushaj Arbër. Këtë do të jetë zëvencim tjetër i Gents Hoxhës. Jem pra një tjetër futbolist i ri, Çarkaxhia, shërën më lojtarë më të freskët. Gents Hoxha, edhe pse pak ka në dispozicion, po luhet minuta 67. Nuk e dihet në futboll asnjëherë. Të dy trenerët tashmë kanë bërë nga dy zëvendësime, kanë edhe nga një deri në fund. Ja plani i parë për Gents Hoxhën. Shëndetet me futbolistin e sapo larguar Gjergj Bushaj. Për para dhe njerë, veton Shabani, shikoni sa mirë dhe për tonë, por e arron topin prapa. Shohim tani, Dushi. E laj gaboj, largon Dragusha. Tishtë e kjo një fitore rëndësishme për Llamkosin, për të ngritur moralin e kësaj skuadre. Pavarësisht se nuk është paguar që një kohë të gjatë, po tregon karakter. E për vllaznimin në anën tjetër do të ishte humbja e parë në udhtim. Çarkaxhia. Dushi. Dylja Zeka. Ylber Myrta. Jasiqi. Myrta. Kombinimi dy futbolistëve Myrta. Dylan Zeka.
Dhe e këtë top që falet futbolistët e Vllaznimit. Osmani ka luftuar jashtëzakonisht shumë sot kapiteni Llamkosit. Hap mirë lojën te Rashica. Atë shohim këndërhyrjet të copojnë kuadruarit Debatik Çarkaxhia në Rashicën. A do të ketë edhe për të karton. Edhe një mundësi nga ndërprerje për Llamkos Kosovën. Shohim çka do të sjellë kjo ndërprerje. Mund të tentojë direkt në port Liridon Ameti. Ka një goditje të fuqishme ish futbollisti Partizanit të Tiranës. Ameti direkt në port, afrisht e kjo, shtylla e jashtme, mbetet 2-0. Kur kaluan 70 minuta lojë në Ferke Aliu. Alban Dylazeka. Dushi. Yll Myrta. Shala. Me njerë një top për para i ti. Mirë për Osmanin. Për para ka Kasapin. Osmani tani mund të goda se bën këtë. Edhe njerë Zabërgja. Qëndrore kjo goditje në direkt në portierin Muaxhiri. Ka mundur letë të vje këtu goli tret për Llamkos Kosovën. Shpëton mirë këto Vllaznimi. Dylazeka. Çarkaxhia. Xheraj. Dragusha e ndalë mirë këtë aksion. Ore, unë me pas me njerë topin. Si që unë edhe mjësaferët. Zabërgja. Ameti ka bën një mundësia për Vllaznimin tani. Kë mund tjetë rëzik, Vokshi. Një gabim në mbrojtje me Vlan Zeka. Dhe humb topin e laj. Ka mbetur i shtrirë sulmuesi me Vlan Zeka. Mbetet 2-0, kur po përfundon edhe minuta 72. Gritet me gjitha të sulmuesi me numër 9 i Çakovarëve. Ka mundur të jetë më i rrezikshëm ky sulm i Vllaznimit. Ja njëherë. Pranimi topi, diku topi pa këtu. Në më pas, Izmaku ishte aty në aksion. Andin, zëvendësimi i fundit të Llamkos Kosova, Liridon Ameti do të largohet në vend të tij Bajram Zuçaku. Kryen tri zëvendësimet. Ismet Monishe largohet me Eduard Trukiti, asistues i golit të parë. I paraqitje mirë ti në vend të tij Bajram Zuçaku. Tentoi pak më parë edhe nga Pauli të shërante pa të rrjetë jashtë, shpëtoi Muaxhirin. 17 minutat e fundit plus koha shtesë. Afër 3 pikëve. Ja asistimi i golit të parë të Ametit në minutën e 11 kur shënoi Shala. Afër fitores së tretë në këtë edicion Llamkos Kosova që do të kalonte në kuotën e 12 pikëve. Dushi. Vokshi. Xheraj, më përpara tani. Ka modifikuar pak në sistemin e lojës. Kent Soxha, por është vonë duket. Jasiqi. Dhe edhe kjo duhet jetë ndërhyrje
shpëton kartonit Myrta. Zuçaku, menjëherë në aksion, Bajram Zuçaku e këton topin, por ka dalë jashtë. Golaut për Muaxhirin, nisën për para menjëherë, ngutën tani Gjakovarët. Jasici. Gjeraj. Nikol Dushi. Komplikon pa këtu pa nevoj Dushi për para vushtrijasit. Osmani. Bonohet pak edhe me goditje. Dylla Zeka. Shumë gabime nga të dyanët. Zabërgja. Edhe e gabon. Vokshi ja ka marrë topin. Myrta. Jeto për para për me Vlan Zekën. Mundësi për vlaznimin. I ku topin. Ndoshta ka mundur të gjojme të parën këtu. Me Vlan Zeka. Do ta shojmë përsëri në xhirim të ngadalësuar. Po të godit të me të parën, ka pasur mundësi të shënon dhe këto vlazimi. Parikera. Ja njerë top të mirë morë nga Myrta. Dhe këtu e të prej. 15 minutët e fundit në vushtëri. Milo Trashica. Kasapi. Krenar Vokshi. Gjera. Orë marën topin për sri vend, se Dyrgja Liu. Zabërgja. Vokur e apt. Loj në anën e majt. Rashica. Shojma ka karton kësaj radhe. Dryrin e yll Myrtës. Nuk ka e falë për sëri Shureta. Për sëri një mundësi e mirë do tjetë kjo për Allamkos Kosovën. Për të shnuar do shta golin e tret. Devan Kapak saj fitore. Ka qenë më e mirë duhet pranuar dhere më tani. Skuadre Allamkos Kosovës. Osmani duke se do të gjojt direkt në portën e Altik Muaxhirit. Sepse për para ka shkuar edhe Alban Dragusha. Ja njerë, shikoni me salit, si e kalon Myrtën. Osmani goditje direkte. U devijua i top nga një mbrojtës. Dhe kemi kornirin e 4 të Llamkos Kosovës. Korneri i shkurtër. Rashica. Dalet kësera dhe nga Nikol Dushi. Zeka. Gërgjaliun e ka afer me Vlan Zeka. Dhe ndalet me falë kësera dhe do të ketë karton. Toni parë dhe për vendësit. Ndëshkohet kapiteni Pahrikena. Toni dy të verë mërët, kështu ndëshkore dhe Valon Kasapi të vlaznimi. Kemi në finish të kësaj sfide të ndeshjes së javës së 8 në Superligën e Kosovës në futboll. 2-0 është Llamkos Kosova vlaznimi. Të shohim edhe një herë nga ndërprerja Gjakovarët. Të gjithë në zonën e Llamkos Kosovës. Kasapi, arkemi rëzikshëm, largon Kera. E ka marrë një goditje duket Kasapi nga Rashica. Menjer pas përfundimit, të keni intervistat e kolegut Andin Lokaj me dy trajnerët.
edhe njerë do të kemi një top në thilëcit e zonës Llamkosit. Për sëri do të arkoj Kasapi. Ta në diçka arke më i mirë, Kera ka larguar o njerë, më pasë dhe Shabani. Topa të gjatë, po më ndonë të bëjnë diçka më shumë në Gjakovarët në këto minutë dhe fundit. Ka pasur pozitë pa regullt. 10 minuta deri në fund të kësaj sfide, afër 3 pikëve të reja. Skuadra e Llamkosit, që ndeshën e fundit e kishte fituar kundër Prishtinës në këtë stadion, në ndeshën kur edhe shënoi fitoren e fundit. Si më pas dy ndeshje, dy barazime, madje pa shënuar asnjë gol. E Feronikelin dhe me Trepshën 89. Jasiqi. Dragusha para Robert Gjera. Osmani. Vokshi. Bashkim Shala, njëri ndër më të mirët sot, nuk i shkon ky pasim të Zuçaku. Tula Zeka. Pak panik në mbrojtjen e Gjakovarëve, Çarkaxhia është fauluar nga Shala. Nuk u kuptuan Çarkaxhia dhe Tula Zeka. Myrta. Të gjithë topa tani të dy sulmuesit, Dushi dhe Zeka. Edhe njëherë bukur në anën e majtë Zabërgja. Rashica. Mërtovin pasër kësaj radhe. Kasapi. Shabani. Izmaku. Mjaft mirë ka zaventuar sot në qendër të mbrojtjes Arber Prekazën. Ja që tremundsi për Gjakovarët. Vokshi. Kemi në shtyllën e dytë për Robert Gjerajn. Por ka dalë duke topi jashtë. Këtë golaut për portierin Petrit Tahiri. 8 minutat e fundit. Afër humbjes së parë në tem skuadra e Gent Hoxhës. Tash në fillim ka lutur 3 ndeshje në tem Vllaznimi. Asnjë humbje, 0-0 me Dritën, 2-2 me Stokun dhe 1-1 me Prishtinën. Zabërgja, mjaft i mirë presi inkuadruar në vend të Faruk Satocit. Myrta, janë topi mirë në zonë, Nikol Dushi. Dragushën e ka për ball, ashtë korner kë. Nuk ka korner, golot për Tahirin. Një aksioneri i Gjakovarëve, Dushi. Ylmyrta. Abo në pasim Kera. Zabërgja. Asë një top i umbur presi inkuadrua Dior Zabërgja. Rashica.
Bon Shala. Ora përmirëson shpejt gabimin e tij. Merë duar të rukitet nga tifozët në Ferke Aliu. Kërgja Aliu. Për sëri intervenon Dragusha. Tjetë rivënje me dorë për Mehmet Gërgjaliun. 5 minutat e fundit në vushtri. Afër 3 pikëve të reja, jashtë zakonisht të rëndësishme Llamkos Kosova. E afër humbjes së parë është skuadra e Vllaznimit, që në ndeshjen e ardhshme e luan në shtëpi për Trepçën 89. Llamkos Kosova luan në Mitrovicë kundër Trepçës në javën e 9. Rasti më i mirë Gjakovarve, ajo shtylle Mevlian Zekës në minutën e 59 me atë goditjen akrobatike të Mevlian Zekës. Pak për të pretenduar më shumë nga kjo sfidë. Ishte më e mirë duhet pranuar Llamkos Kosova, madje lojë më të bukur pati sidomos në pjesën e dytë. Pozitë pa rregull të njerë, Mevlian Zeka. Izmaku. Shabani. Edhe një goditje nga distanca jashtë. Metet 2-0 me golet e Shales dhe Dior Zabërgjës. Kera është dorëzuar duke Vllaznimi. Është ka filluar festa e tifozëve Forca në shkallët e stadiumit në Ferke Aliu, që pas sa ndeshë do të filloj të renovohet, të ketë pamje më të bukur këj stadium e meriton. Rashica Arkem Zhagazi, a do të vi goli tret jashtë. Shpëton Vllaznimi. Aksion vërtet i bukur, ka luajtur dukshëm më mirë në pjesën e dytë Llamkos Kosova. Osmani. Zabërgja. I mirë këj pasim për Zuçakun. U mundua mjaft mirë të paraboloj Muaxhirin, e cili largon topin e korner. I pesti për Llamkos Kosovën. Zuçaku krejt në fund në kërkim të golit të tretë. U luajnë 2 minutat e fundit në vushtri. Kjo rrezikua në asnjë moment fitoria Llamkos Kosovës sot. Madje me pak fat ndoshta ka mundur të jetë edhe më thellë. Të shohim kornerin e pestë. Bashkim Shala do të harkoj. Rashica. Shabani e provon edhe këtë goditjen. Ka pasur një devijim, do të vijë korneri 6 tani për vushtrinjësit. Zabërgja.
Kasapi. Shala. Nuk largohet topi mirë. Kera. 3 pikë të sigurta në skuadrën e Llamkos Kosovës në ndeshje kundër Llaznimit. Që nga fillimi ishte më mirë skuadra vendese. E tani pas saj sfidë do të shkojnë në kuotën e 12 pikëve, kalon edhe Vllaznimin që ishte 5-ta para kësaj sfide me 10 pikë. Okshi. Ylber Myrta. Andin. Do të ketë 3 minuta lojë shtes nga gjyqtari Lëshurit Shuleta. 3 minutat e fundit pra dhe do të filloj festa në Ferke Aliu për këtë fitore të radhës të Llamkos Kosovës, që është e treta në këtë edicion në javën e 8. Dhe mund të me plot merit. Ja duroj një fitore trenerit të tyre për ditëlindjen e tij, futbollistët e Llamkos Kosovës, të cilët që nga minuta e parë ishin më të mirë, sidomos në pjesën e dytë, tregonin lojë më të bukur. Rasti më i mirë i Gjakovarëve e shtylla e Alban Zekës në minutën e 59. Dhe po shikoni shikuesit po fillojnë të largohen. Këtu ka marrë fund gjithçka, një tjetër fitore e Llamkos Kosovës. Kjo është mundësia për golin e tretë, Rashica. Rashica. Mundua të gjuan të vetë, pëse ka mundur në shtatë të pasojnë në qaldrë të Labinot Osmani. Edhe sot një parashitje mjaftë e mire, Milot Rashicës. Dyla Zeka. Ilber Myrta. Çarkaxhia. Jasiçi. Ilber Myrta. Vokshi nga plani i dytë, pozita është e rregullt. Gjithnjë krenar Vokshi. Xheraj. Në kazë nga kjo aksion, Çarkaxhiu. Në fakt ishte Mehmet Gërxhaliu i vendësve. Dalin për para mjaftë mirë vushtrinësit. Shala. Rashica. Përsërit e Shala. Njëri ndër më të mirët në fushë sot. Bashkim Shala. Osmani. Nuk ka ndërhyrje. Ber Myrta dhe faoli Pahri Keres. Dhe këtu jep fund kësaj sfide. Ilir Shuleta 2-0 fiton në Llamkos Kosova në kuadrët e javës së 8 kundër Vllaznimit me golat që i shënon në minutën e 19 Bashkim Shala dhe në minutën e 57 rezervisti Dior Zabërxha. Rastin më të mirë Gjakovarët e patën me Mevlan Zekën që goditin akrobatike shtyllën në minutën e 59. Patën disa tentime, por pak sa për të pretenduar të fitojnë një pikë këtu. Kjo është humbja e parë Vllaznimit në udhimin e tyre të katërt dhe humbja e dytë në total. Llamkosi tani shkon në kuotën e 12 pikëve. E kemi më njëherë Andinin të gatshëm, do t'japë njëherë fjalën për të bërë intervistën me Gent Hoxhën e Vllaznimit. Disfata e parë e Vllaznimit si skuadrë mysafire këtë edicion. Gents, a ishte mbrojtja naive të dy golat të pësuar si pas tje? Po, unë mendoj se kjo ishte një fitore të mështu e merituar e Kosovës.
e mëjtume sepse ajo arriti të bëj atë më të rëndësishme në lojën e futbolit, që nëjë dy gola, ndërsa ne, edhe pse në momentet caktume gjatë takimit, patëm, si me thonë, iniciativen, rastet, do gjysëm rastet të mështu, cilat kanë mujtë të përfundojnë më mirë, po mendoj se vendosën individualiteti, si me thonë, cilësia individuale më mirë të ekipi i Kosovës vështërisë. Alo, për të përmirësuar vija fundit e blaznimit pas kësaj sot, pas tyre dy golave? Po, natyrisht... Më duke se Duraku mungoj, për një mendë mungoj shumë. Natyrisht, atë deshe, atë të themë se neve, jo vetëm këtë deshe, por edhe në disa në deshe që s'ka qenë prezent e Roland Duraku, më thonë, është mungese ma dhe jonja, ajo është, si më thonë... Shtylla e mbrojtjes. Shtylla e mbrojtjes, edhe po ajo, më thonë, është tu i vujtë, thëmë shtu, ato pasojat e pauzës që i ka postë, një pauzës bukur gjatë, edhe më thonë ajo për reflektohet e në lojën tonë. Se e komenton atë goditjen me Gërshër të me Vlan Zekës, do të kështë qenë me sigurin një ndërgolla, ndoshtë edhe më i bukuri, po përfundon të në rjetën e Lamkosit. Po, ashtu në thashë që na patën disa raste ku ka munguaj finalizimi, thëmë shtu, ose pasimi, ai pasimi i funis, ose pranimi me i mirë, thonë me siguri që kishëm me përfundu ma mirë, ajo ishte një aksion vërtet i, kështu, thëmë shtu, i bukur, spektakular, se si ku të përfundon dhe në gol, do të ishte edhe ma i bukur. Gjens, falemderit shumë, dëshuroj suksese për ndeshje tjera. Falemderit. Së shpejti do të kemi edhe shefin e shtabit teknik të Llamkosit, i cili mundishin pozicion zakonisht është ai i cili shkon të përshëndetet me tifozët Forca më njëherë pas çdo dueli i cili zhvillohet, pa marr parasysh nëse zhvillohet në vushtri apo zhvillohet jashtë. Por ja kemi tani edhe shefin e shtabit teknik të Llamkosit Kosovës, Ismet Muniçin. Ismet, a ishte kjo ndeshja më e mirë e këtij start edicioni, nëse mund ta shohim ashtu pasi nuk kanë kaluar shumë xhiro e Llamkosit Kosovës? Po, ishte ndeshje shumë e mirë, domethënë, ishte një ndërndeshje edhe me Istokun kemi luajtur shumë mirë. Mirë, po lejtarët po vazhdojnë të japin maksimumin, po vazhdojnë të luajnë mirë. Me të vërtetë jam... Ishte një dhuratë shumë e mirë për ditëlindje. Është vërtet, ishte një dhuratë shumë e mirë, unë i falenderoj ata publikisht, na kanë dhuruar shumë, jo vetëm për ditëlindje, po na kanë dhuruar shumë spektakël edhe këto, edhe kur kemi dalë kampion, edhe gjatë edicioni. Edhe në asnjë mënyrë nuk po zbrapsen pavarësisht kushteve tona të rona financiare, po vazhdojnë që të luftojnë dhe po vazhdojnë që të tregojnë lojëna të mira. Të kësaj forma e bashkimshalës ishte më të vërtetë shumë i mirë sot? Bashkimshala ishte shumë i mirë, po